E qartë, Hana, duket pra se Kosova e ka një kush pra në nënshkrimin si, pa, si pak të marveshjes së orit, aneksit të zbatimit dhe asocionit. Madje edhe kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka pretenduar se presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić është ai që nuk e firmën. Pse po rezulton pra e tillë situata? Për çka po flitë tashmë se për këtë asocionit është një asë ndryshe, asocioni i cili është proklamuar dhe është firmosur të fundit nga liderët e mëparshëm të Kosovës. Pra kemi të bëjmë në asasion, apo të pak të temi me një draft, i cili është më i qartë në ato që specifikohet me kompetenca ekzekutive, i ka të metat e ti, mendojnë, po i ka dhe të mirat e ti, cilat mund të vjerë nga neni nëmër 1 dhe në neni nëmër 8, cilat janë mosime kritikisht ndryshë apo si pikat e reja, por cilat decidivisht nuk janë përfshirë në draftet e më pashme, të cilat kanë qenë në favor të politikave shoveniste të Vučićit, e të cilat së ndryshe janë nuk janë të përfshira në këtë draft statut. Do doja t'i përmendja vetëm disa si pika që them janë çka është e mirë, jo për Kosovën si Kosovë, apo për Kosovën e Shqiptarve si Komitet Shumic, po për Kosovën e disa komiteteve, për Kosovën e Shqiptarve, për Kosovën e Serbëve dhe për Kosovën e gjitha komiteteve tjera minoritare. Teksti tanishëm e quan Kosovën Republika e Kosovës, do thot Republic of Kosovo. Ndonë se në tekst ri referohet me fjalet palet apo paleve, gjithë që është ndryshe prej asaj është bërë një analogji e tipit po marveshja apo drafti tanishëm mund të ketë pasur për bazë marveshjen e Gjermanisë lindore dhe asaj perëndimores. Në këtë rast, në disa paragrafe, në disa nene të këtyne articles apo të këtyne neneve, përmendën të dy palet si pal. Jo të themi shteti Kosovës dhe shteti Serbisë apo Kosova dhe Serbia. Mirë, për në fasin e parë të këti draft statusi e keni Republic of Kosovo. Që përmendimin të më është emërtimi duhur dhe absolutikisht nuk mendoj se kjo e ka bërë kaq të pakënaqur apo të frustruar palën serbe, që më sta pranoj apo as në parim e as me nënshkrim këtë draft status, po kemi edhe shqytimin para praj gjukatës kushtetuse të Kosovës. Jemi të folë për atë shqytim që ka pas në raport me... E qartë. Po, kështu që janë kjo edhe disat e tjera, e kemi fjallin mas ne jeshtë misioni permanent që përmendit në një tëtë. Aty nuk thot ambasada, absolutikisht, po e kemi bazuar më pas edhe në neni numër 1 që është pranimi simbolit vëkëmtare. Ndonë se në draft status të tjera kemi pasur pranim të letrë njëftimeve, të dokumenteve të tjera relevante, tashme i kemi simbolit vëkëmtare. Edhe se përket misionit permanent, që përmanet në neni numër 8, si t'il mundësën që të kemi një zyre cilat të përfasohet me flamurin shtetërorë të Kosovës, që është arritje mostimi e madhe në aspektin institucional, por arritje e madhe në aspektin shtetëror.